Aksident tragjik, mjeti merr para nënën dhe djalin e mitur, policia zbar detajet. Një aksident i rënd ka ndodhur në Fier ku një mjet ka përplasur nënën dhe djalin e saj të mitur. Sipas policisë, gjendja e aksidentuarve është jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që grupi hetimor po punon në lidhje me shkaqet. Njoftimi policisë. Rreth orës 12:30 në lagjen Kastrioti Fier, shtetasi LA është duke drejtuar automjetin tip Benz, ka aksidentuar këmbësorës shtetasin e K 33 vjeç dhe djalin e saj 60 vjeç, të cilët ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të aksidentit.